Në muajin shtator bën 10 vite që kur këngëtarja debutoi për herë të parë në skenën tonë muzikore. Që me paraqitjen e saj të parë, Genta Ismaili arriti të bëjë shumë fansa për vete. Si duket, ky vit do të jetë special për të. E për më shumë detaje na flet më së miri ajo vetë. Është cilësuar si uragani i skenës tonë muzikore. Çdo këngë saj merr vëmendjen e duhur. Projektet që mbajnë firmën e Genta Ismailit janë gjithmonë histori i suksesi. Këtë triumf në diskografinë shqiptare e shijon që 10 vite që nga debutimi i saj i parë. Që nga kjo këngë, emri i saj u gdhend një herë për gjithmonë në industrinë muzikore shqiptare. Eksperimentoj me zhanre të ndryshme. Çdo ndryshim u përqafua nga adhuruesit e muzikës së saj. Madje këtë gjë ja vërtetuan edhe me faktin se është e para këngëtare shqiptare, me mbi 1 milion pëlqyes në Facebook, duke fituar kështu statusin si faqe e verifikuar. Projekti i fundit i publikuar nga Genta Ismaili është Fill, e cila erdhi në bashkëpunim me Ardian Bujupin dhe DJ Dallull, duke pasuar hitet që sjell këngëtarja. Jemi shumë të kënaqur që ka pas kënga sukses, që njerëzit po knaqen për shos që po bojnë atmosferë, për kënga për shtin me këty njerëzit, mu knaq, ajo ka shumë rëndësi, gjithashtu edhe klikimet rëndësi kanë, se ajo nga të regon neve që ka pas sukses, ajo edhe ka ndodhë, po vazhdojnë të ketë dëgjim kënga, edhe më shumë, dite për dite edhe më shumë, shumë e më shumë, tash po pres me këndu live për publikun, edhe sigurisht edhe ata po presin unë me këndu këtë këngë. Ndoshta edhe disa koncerte bashkë me Ardianin. Por kjo këngë u pasua edhe me shumë remiksa të tjerë të cilët u pëlqyen edhe nga publiku. E realizimi i tyre ka edhe arsye. Për sezonin verës kemi me zgjedhë se cili remix kam ju për 7 klubeve të ndryshme edhe cili e ka bo remixin më të mirin për mi tranu njerës të krejtë. Por 2014-ën Genta nuk do e lë të iki vetëm me një këngë. Një tjetër projekt interesant është drejt finalizimit. O, një tekst të cili nuk e kam këndu ma për para, një beat. Muzika është ndryshe prej këngëve të mia të cilat i kom realizuar edhe më herët. Edhe performanca jam. Performanca jam po mendoj me qenë më ndryshe. Këtë klip. Por përveç se në koncerte e klipe, Gentën ndoshta e shohim edhe në skenat të festivalit. Ka kohë, ka vite, por nuk kam qenë gati për me marrë pjesë në festival. Në qovë se bët ndo një këngë e mirë, ndo një ide që më vjenë, pse jo të mos marrë pjesë. Ndo shta edhe marrë pjesë. Aktualisht, këngëtarja është angazhuar me shumë projekte, e më e veçanta është finalizimi i projekteve për 10 vjetorin e saj. Brenda pak muajsh, Genta feston dekadën e saj në industrinë tonë muzikore. S'kom fillu, halata ma mu marrë me projektin ashtu si që po kam dëshirë. Do t'im baroj koncertet njëherë këtë turneon që e kam. Shkom pa koha hala kam. Për këtë projekt duhet të mu ullë, me qenë ma qetë, të kemë gjumë të mirë, koncentrim të mirë, edhe me i hykë saj punës. E gjithë kjo angazhim nuk po e lë Gentën të shijoj edhe jetën private. Statusi i saj mbetët i njejtë. Në lidhje? E zgjellët jam. Me lëpë nuk jam. Me përfundimin e gjithë projekteve që i ka në plan për të ardhme në afërt, Genta nuk do jap vetës pushim. Repertorit të saj do i shtohet edhe një album, por që aktualisht nuk është prioritet.